Dy prokuror ka pas kjo çështje. Olsian Çela me vot Edi Ramës është bërë prokuror i përgjithshëm i Republikës Shqipërisë me vot të Partisë Socialiste në kuvendin e Shqipërisë. Dhe prokurori i dytë është prokurori aktual. Po. Është prokurori i kësaj çështje me vot të vllajt Olsi Ramës, është bërë prokuror i përgjithshëm i Republikës. Si u kujtohet që pat një luftë mes ambasadës Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Edi Ramës për drejtuesin Erit Spakut? Po. Cilin mbështeste Edi Rama në atë garë? Dini ju? Edvin Kondili është prokurori i dytë i kësaj dosje. Pra dy prokurorët që kishin për detyrë të hetonin këtë personin i pa identifikuar 45 vjeç, njëri me votë Partisë Socialiste është bërë prokurori i përgjithshëm i Republikës Shqipërisë dhe prokurori tjetër është mbështetur në një garë ku Edi Rama hyri në luftë me ambasadoren e Shteteve Bashkuara të Amerikës për ta bërë drejtues të Spakut.